Ditët e fundit në Durrës ka nisur ndryshimet e drejtuesve në disa institucione kryesore. Lëvizja e fundit është në filialin e Postës Shqiptare të qytetit bregdetar. Etleva Budini është emëruar drejtuese e re e këtij institucioni. Antarja e Këshillit Bashkiak është zyrtarizuar si kreu i filialit të Postës Durrës, duke zëvendësuar në këtë detyrë Floreta Çopën. Ndërkohë që ky nuk është i vetmi ndryshim në nivel drejtuesish në Durrës, pasi në ditët në vijim priten zëvendësime të tjera.